Po jemi duke bërë, por komisionet për bashka dhe këto janë teza mm -hmm. cilat vetëm ndimojnë në, në zjatin në këti procesi. Grupi parlamentare para duhet të normalizohi jetën e vetë, si normalizohet, mund të zjedhësh një struktur të grupit parlamentar, të kërësisë të grupit parlamentar, një që tjetë një përzjedhje e përbashkët, bashkët, dhe që të filloj orientimi i mbrojtjes tezave për të mbrojtur qytetarët nga krimet shnjërzore të qeveris së e diramës. Po, pikërish, prandaj, në këtë kontekst, dhe po kjo grup parlamentar mund të diskutoj dhe aty mund të dalin propozimet të ndryshme, diku pajtojsh, diku nuk pajtojsh, për diskutimet të ndryshme, por pa tjetër të gjitha ato që farë do të ndodhin aty, do duhet të afirmojë në kuvëndin e 30 prilit, sepse nuk po, mund duke, të diskutojnë 10 të persona, pres, po, 20 persona. Po duke si kur uh, gjithka nga grupi parlamentar, po ju kam dëgjuar që keni artikuluar disa herë gjatë kësaj interesi. Po është një organ politik, është një organ i cili në thelb është votuar nga demokratët. Çdo deputet atje, sepse tani ne duhet të shkëputemi pak nga uh, ato gjëra që na ndajnë. Çdo deputet atje ka qenë në zgjedhje, ka përfaqësuar Partinë Demokratike, ka punuar me degët e Partisë Demokratike dhe është votuar nga demokratët. Në këtë kuptim duhet dhënë mundësia dhe atyre cilët deri dje kishin një qendrim tjetër që të japin i dede tyre se si të jecim për para, jo më me këto teza e, boshe dhe hapa pas, në do të bëjmë hapa për para, dhe për mua ajo që farë ka më shumë rëndësi, se gjithë shka tjetër, është që këto duen bërë me një shpeci shumë të madhe, për arsye sepse, në sot jemi përbal një krize ekonomike të thellë, dhe qytetarët janë lën jetim, qytetarët janë lën jetim, kemi sot vezën 400 lekë, ku së shma një vënd të rajonit. Kemi sot munges totalit të rritje rogave prej 8 vitesh. Kemi sot rritje të taksave në mënyrë masive. Rritja e qmimit naftës, 60% e qmimit naftës, janë taksa, nuk është qmimi naftës, 60% e ti, janë taksa. Dhe këta refuzojnë të eqin taksat. Pse i refuzojnë të eqin taksat? Vjedhjet që këto bëjnë, tendra 30 milion euro kilometri, tendra korruptiv si ajo e uniformave të policisë me 300 euro kapelja, i ka 300 euro rogën, ta ja 300 euro kapelën. Skema abuzive me familjare të ministrave, si që shtë rasti i Olta Gjashkës që mërë tokat të shtetit mm -hmm. shqiptar, pasurit shqiptare, u jepen burrit të ministrës, Këto kanë prodhuar një dëm tjash zakon ekonomik. Dhe si imbulon këj këto gropa? ekonomike. U rrit taksat qytetarve, rrit shmimin e ujt, rrit shmimin e naftës, rrit taksa pa fund në gjdo cep, dhe pasaj thot, se jemi në luftë, Në qo se jemi në luftë, shpal e mërgjensën komptare. Pse se shpal? Qo se jemi në luftë, shpal e mërgjensën komptare. Pse nuk e shpal? Sepse e vërteta është që ne këtu, nuk jemi në luftë ma asë një shtetë në botë, por ne këtu shqiptarët janë në luftë për mbjetesë përshkak se është vjedhur gjithë shka, dhe sot tani për i vjedhën dhe pasurit komptare, për t'ju dhënë ministrave dhe miqive të Edi Ramus dhe të Erion Veliaj, si që ishte rasi i burit të Olta Gjaxkës dhe këti tjetrit gaz pajës. Mm -hmm. Pra ndaj, në, në këtë kuptim, ne, duet, ne kemi detyrimin moral dhe detyrimin komptar, detyrim komptar, që të zgjidhim të problem për t'u hedhur në fushë b